15 muaj më para i nisi një sfidë në sytë e shumë kujt të çmendur, por me një synim sublim, dashurinë. Kosovarit Seki Hoxhu nis drejt Indonezisë me bisikletë, një synim të cilin ai arriti me plot sukses. Seki sonte flet për herë të parë për të gjitha sfidat dhe jep përgjigjen e shumë përitur të komentuesve pafund çka ndodhi me vajzën për të cilën u nis. Llogarit në fillim kishte bërë që të përfundonte gjithçka më shpejt. Një 3 muaj ose 4 muaj më shumë se që kum planifikuar. Edhe këtë kon puna e viza, puna probleme i viza të saj ku morë. Seki me gjas është i pari kosovar me pasaport që hyn në Indonezi, shtet që nuk na nje ende pavarësinë. Në Indonezi më ndogo që jam i parë, nuk e di tash këtë më shku me sorë edhe po do morëm në Indonezi, ti që i bon. Të e në pak punë brendshme, po këm gjetë lidhje, këm gjetë sene, për Japonisë kam dhe shoka dhe ka kanë gjetë lidhje, e kena batë mojshme, për me hi, normal që me këtë sene të regula, me vizë, me pasaport Kosovës, jo ilegalisht, që shku menu që kam e bon ilegalisht, po kam dhe tull me vizë me komplet, që do të. A i kaloi në pafund zona të rrezikshme, përfshirë edhe në 3 luftra. Që janë dhe zona që na këtë dina, është puna ka Kurdish area, edhe që është pjesa kurde, Turki, Irani, Pakistani thojnë shumë që është i muslimane, shumë e mirë, është fakt që ashtu, po janë dhe pjesa ato, pjesa Kashmirit që po të bajbet është absolutisht tepër rrezik për menimet e unë shkakun pa është e pamushme, edhe Balltojna ka vende të rrezikshme, po si ato pjesë jo. Ka pasur dhe vende në Tajland që kum hin gabimisht, nuk është dash me një ato zona, edhe njerëzit kanë menuar po pse ato një gjizu kë, ku më di shkon të bën aty, po merr informata ose nëse kanë menuar si jam diçka, unë vetëm jam tu një gjizu diktat. Edhe që aty u kon rrezik, po vende tjera si Arabia e këto Emirate Saudite këtë që është e sigurt. Vallaj unë jam këni vogël atë ku kon lufta Kosovës, sa i ka pas 4-5 vjeta, nuk di pak saj. Po nuk e kum përjetu shumë, kur e përjetova këto të Iranit, kum hi pa e ditë, unë se kum di se shka të ndodhë. Kum hi në Iran 2 orë mas i kum hi, ja ka nisë bombardimet e këto sanet që e kanë gjujt me Iran, me Izraelin. Edhe unë pa internet duke të di se shka të ndodhë. Që ajo është pak si shokuse, ne se tani të saj kum nëjtë këto sanet, kum blenë internetin e po. Po tani u bon puna në Pakistan. Atë në Pakistan në të edhe mazdi, aty ju bomba, po aty të merë. Tani oke në regull është ajo kri. Kur ta mund të edhe në Tajland, edhe Tajland me Kambodgjë, është të njëtë, aj. Nuk ja duk kur kona, do që shiten si të forë, do që shiten uon jam lotëtarë të sene, luftën i shtalla marëzët nuk e përjetoni kërkon. Ata që e kanë përjetu e din. Por ishte një moment kur ai thuaj se pa vdekjen me sy. Ka ndodhë në tu shku pak pa mrin meke. E ka pas një 90 km, 80 km për shkretin. Edhe unë nuk e këshyrë sot, si për shumë më qunë në sabah, edhe se këshyra në aplikacion Mapsin që ka me pas si ose dishka, veç që njësa, kur këtë mirë, adin në regull, po shumë mjegla. Mjegla në shkretin të unë rollë më ka marrë malë me pa, edhe. Edhe të ka bomër, më ardhë mirë, ku ti një spak shi, adin thasha okej, kur gjo. Në shkretin të ski në Arabi Saudite nuk ki as një pemë të vogël, ki komplet rafsh. Po e nisi shi 3 sekunda e kom pas fat. Dhe më 3 sekunda as me shdrypi biciklës kom pas ko. Telefoni ma gjujti për asaj që kom pas magnetit, ma gjujti më thuj telefoni, syzat nuk kanë filtru, nuk i kam ato syzat që kom pas, nuk e di ka urtuken ato, plus menzi që kom shdryp poshtë me shty biciklë me dojë jashtë autostradës se ki rrat shkelin normal. Edhe 100 a 150 km në orë, nuk e di sa u konë e asoj, nuk kum përjetu në herë. Ato kokrizat në tropë që mbishin 5 sa di fardhinte. Në regu thash, okej, shka u ban, u shku qështu, po dej, shka keme ban. Po nuk e di qështu Allah që ka prunë në njërit e ke Arabë më të këtë, po, beduin. Aje shkon me grunë e vetë edhe ju nalë. Ku nalë bashkë të unë, po ose ka pasat 1 metër. Ajo kon të unë që zuka dhe tha, shka marrë kjo njeri këtu në për të shkretinës, shka do po me bicikl, edhe, i ka që di. Tani e dule, di tha, hinë kërë.
Unë i thash, okay, po inka po ta baj këtë ujë. Veç në marker, se zleti ujën. Edhe qaj më ka pështu, në ma qalaj më ka pështu, po aje ka pru qaj njeri që e falendej shumë. Po konë seriozisht të merë me bëmë po këtu, adi unë foli sa dush ishto, po kur ta përjetën vetën është këtë tjetër. Nga i gjithë udhëtimi, 2 gjëra i kanë qëndruar nga Kosova deri në Indonezi. Bicikla prej që tasht, nuk e di çfarë bicikl ka qëllu, unë i kam vetë 2 sene prej që jam nis, hala që më kanë qëndruar, i kam këpucat, që prej Kosovës, që ato i kom përdor gjithë edhe nuk janë prish. Janë dëmtu, normal janë tjek, po nuk janë prish. Edhe bicikla nuk u dëmtu kërka përveç guma në brendshme, nama që ato shpartejnë shpeshkar. Edhe tash ka fundi, ato dhëmzort janë hangër, nuk mund me vëzit shpejt. Qaq e ti të sen nuk u dëmtu për qërë zotit, më ka pështu. Edhe të nuk më ben pazar, 220 euro. Për gjatë gjithë rrugtimit, ai ka pasur barë për vajtësimin edhe të Kosovës. E kom pas shumë barë të madhe që me reprezentu Kosovën në mënyrën më të mirë të mojshme. Me bona e se nga bimën, me bona e budalakiju, se diçka keqë, përshë e Kosovës shka kaka. Ajde këtu. Jam mundu, më konë që shtohet vetë ambasador, nuk e dhja, jam konë ambasador i mirë të diçka, po jam mundu me bona më të mirë të mojshme. Sidomos Pakistan, Arabi Saudite, Emirates, këto pjesë ka Azia, Arabia, këtë sane, kur nuk ishe një për Kosovën, ajde këtu. Edhe, kur i thësha, Kosovë ku është, okej, në Evropë, këtë sane po, nuk i dina kash. Tani janë njësën hishin me këshyrë në Wikipedia, i pëlqeke shumë. E tani vishin ka edhe shumë për Arabi Saudite që kanë ardhur turista në Kosovë. Masi kam shku, nëse të shën po, na s'kena shka me bo, ata kanë pare sa dush. S'po dina kun me vizitu, pse jo, shkojnë a vizitojnë Kosovën. Kjo është një për neve se bin pare, burë. Ajte këtu, lojnë pare atë të dush. Vene tjera që më ka pëlqy është edhe Vietnami. Vietnami nuk ishte një kur për pali se jam në plash e bojnë shuën. Në Vietnam s'kishte një kur për Kosovën, po kur ka një me ullëmtu që i ka dheshe jam në Kosovës, shumë i ka pëlqy. Sa i kushtoj gjithë shka? Në mes ato nuk më i me thonë, as ato për shumë tha janë bon, e di parafërsisht, po më i me thonë që është bon, në është një 4-5 herë ma shumë se që e këm prit. 4-5 herë ose ma shumë se 4-5 herë, nuk e di barsak. është tepër, edhe se shumë i të thonë, po shkaj të bombe ti i të vëzit, kime hongër buka dhe kime shku në herë, 2-3 janë javë hotel, e të kuptu. Nuk e të kuptoj njerëzit se shka ndodhë në gjatë rrugës. Në dikush në i band edhe thot, o të zëni, dy zidhe i ki. Jap mjerë në parët, e të lanë gjallë, ja të myti, e të marë parët, një i të senë, e të kuptu. Kështu që ma mirë jepja se sa, apër se për ti meraj, e të kuptu, nuk është veçaja. Ka ndodhë shpesher, jo veç një herë, ka ndodhë shpesher, po jam mësu tash ti, në fillim atëherë mosha parë shumë me veti, po tash ti mësova nuk moj shumë kesh me veti. Atër edhe në që sëmë nalën, kam qëtu i kam, ndash me si merë. Po nuk e kuptoj njerëzit, jo veç këto, po janë shumë shpenzime tjera që tash për shembull, kur jam taku me çikën, ose do takova para një 3-4 ore, edhe më ka dalë më mirë se që kum prit, ku më nuk se aty thosha, unë di shka po dal. Po këto shpenzime vetë 600 euro u dosh me ble vetë sana. E njerëzit thonë shka ble vetë 600 euro që vish në majtë pas ke ble. Po edhe këtu ishin sana të shtrejta. Gati bile më shtaj se Kosovë. Aty nuk e di çish po. Pak të shpenzime. Në rrugtim, ai nuk i ka shpëtuar komenteve nga kosovarët online. Pe fillimit, pe si jam nis, nuk ka pas i vogël i madh që më kanë dhënë senet fshia. Hajde nuk thu. Me kojshi, me qytet, me kështet, nuk ka pas një njeri gjallë që s'm kanë thonë diçka. Edhe ty, edhe në komente, po edhe të njihet. Në Kosovë është e vogël, njihet një tjetër që më ka thonë ky kështu, ka thonë ajo ashtu. Kështu që ata që më kanë mbështet për fillimit, i falenderoj shumë. Po që ata që s'm kanë mbështet, nuk është që manit shumë, po ata që thonë pse dul, e qysh dul, nashti ka me dollë trans, nashti ka me dollë e martune, nashti ka me dollë të listë fa komente palide kanë shkru. Unë më thënë që tash e konfirmoj se jam taku me që këmë ba 2-3 ore,
më ka thonë ma mirë se sa që e kum prit. Kum shku te shtëpia vet, edhe më taku me prindit e vet, më kanë me prit tepër mirë, po aja qika ju hala, aja erdhë më vonë, edhe unë të prit, 20 e dishka ka me ardhë, aja të këtu. Këtë se dije se unë se kum po kur, me AI tash shka s'mund të bon njëri, aja të këtu. Edhe unë prisha shku del, kur du erdhë aty, wow, shumë i lundër, aja të këtu. Tepër mirë, ma mirë se që e prita, aja të këtu. Edhe jam shumë i gëzushëm. Të ndalim tek pjesa më rëndësishme, më e komentuara, vajza për të cilin unë nis. Qika e din gjatë rrugtimit çdo ditë kena folë, si me familjen tam kom folë, po edhe me atë që kom folë çdo ditë. Aja e din rrugtimin tam çka kom e kësaj. Po familja vet nuk e kishin marrë shumë informatën, s'kishin marrë, okay, ato me bicikl, kanë menuar se është vjen shpejt, kur i kanë po videot, tash, ade, wow, ka dalë. Ajde këtu, edhe po na vjen mirë theke që po na don dikush që i kën ka shumë se të ke funit është e vladit tënë. Ajde këtu. Tu këna i vjen mirë. Çfarë ndjesje ishte kur e pa nga afër dikëm me cilin ka folur vetëm virtualisht? Unë ndjesi nuk më ka hub moja, adi, nuk është që mani shumë persone vërtet ku të di këtë di pritën çka mos e. Po kjo, një në fillim kur erdha te shtëpia, okay, ku gjom këtë në regull, po kur erdha tani aja, tash ti ka dalë, gjallë, diçka, ajde këtu edhe shumë mirë, edhe më bike pak palidhje, më po qamë nësi prende, se nuk është shumë e heshme aja, tani mas një kohë, mas një ore, atër e në knarë të folë shlirë, super, te tas ka shku shumë mirë. E sot, a i propozoj? Jo, sot shkojmë pak, më qelë, edhe prindet e di në këto këtë punë, po, nuk po du me fillim, nuk po du me të po, më këtë sanët. Nesër, dalëm, shëtitëm nesër, mas nesër, nashti, besë që i thama dhe prindvet vetë. Edhe kjo po, kjo ti shka pranu, po edhe miratimin e prindvet duhet me pasë. Rrugtimi ti ka marrë vëmendje në Indonezi, por Cekën e ka shokuar pak një detaj. Po i këmërodhë të syrë zonës, e që shumica nuk e din qëto në Kosovë, po thojnë pse me aninje, ti a kënë me bicikl. Mu vjen me kesh për njerëzve se nuk e kuptojnë pak gjeografinë, e të kuptu. Jo që jam naj farë që i di, po qane nuk kalot ishull me bicikl, nuk ka trunk, edhe thojnë pse me bicikl. Tash kur kesh me aninje, une, tu ne aty në telefon edhe nuk desha me fol me kërkon se e morrin vesh. Kur po vi njerëzit, a jeti Cekë, ka pa di më remën tem atë. E kishin qitë mele, nuk e di kush e ka qitë këtu, po ish bë bujë në këtu. Edhe po ka dhe drejt, nuk e di, unë e përbenu se kanë më prit pak ma mirë, ose diçka, po... Nashti se disa ke vitë në tam hala, edhe po thonjë pse, pse me bicikl, diçka. Në e farpritje jo diçka ndër familja, po qytetës dhe diçka, unë kom pritë mi janë ndëru juve, mi respektu, dashtënimi, okej, kjo në regull, na e sa një diçka ndër sa të rëthu, shka ka më të bo, kanë shoku bak, po s'kisha më bo. Kjo është surprizë. Planet janë të qarta për jetën bashkë. Po, kjo qika ka thonë, unë nuk kam qef me jetu në Indonezi, po kam qef me ndryshu diçka një jetë. Edhe unë nuk është që më poshtatën në Kosovë, se Kosovë është shumë e mija dhe me du shumë këtë në regull është, po nuk më ka gjetë, nuk jam gjetë, unë, dikush gjinët, ju poshtatë, po mua nuk kom pot arme, hajtë këtë. Ta është me jetu në Kosovë jo, me jetu në Indonezi nuk i kem njetë, si do shoku më kanë thonë që është Zelanda Re, po ka perspektivë shumë me mirë, edhe Australia është që tu i ka një 80 km larg. Qëto janë dy opsione, njerë kum pason në Japoni, po Japonia tash i kanë shëngu shumë ligjet, nuk po dojnë më të huj me shku atje. Qëto dy janë opsione, po nuk e di pa sakt njerë vendosën pak ma vanë me tu. E për me shku e kem si synim, po si synim e kem tati me në një 10 dit, ose maksimumin një 2-13 dit ka me në, nuk e di pa sakt. Me këtë qiken e kem vetë synim kja, ndodha jo nuk e di, kemi me shku Mekë, për Mekës, me këshy në fazgjidi me ba vizën e Kosovës, nuk e di që, mund me marrë kjo si Indonezian këtë që është. Du në fol me dikon, me
ministrin ose me kun me fol, edhe me vizitu Kosovën, pse jo, kanë qef me po edhe familja jam. Nëse bën sërish një aventurë të tillë, një gjë është e sigurt, nuk do ta shohim në TikTok. Ceki, tashmë ka rahatin e tij për te rrjeteve sociale.